Pa vitet që Kosova ka hedhur hapa drejt antarësimit në Këshillin e Evropës, rreth kësaj Kosova ka shprehur vazhdimisht përkushtimin për antarësim në BE dhe NATO. Kosova ka aplikuar në majin e vitit 2022 për antarësimin në Këshillin e Evropës. Njohësi integrimeve evropiane në Feriza i Elbasan Osmani ka treguar se para dy ditësh rekomandimi i zëvendës ministrave të Këshillit të Evropës ka çuar çështjen e Kosovës përpara. Këshilli i Evropës është organizatë ndërkombëtare e cila nuk ka të bëjë me Bashkimin Evropian, por është organizatë e cila merret më shumë me sundimin e ligjit, demokracinë dhe politika qoqërore, kështu në përgjësi. Në vitin 2022, do më thonë, Qeveria Republikës Kosovës ka bërë një, të themi, kërkes për të antarësu, ndërsa kohëve të fundit, zëvendës ministrat e Këshillit të Evropës kanë rekomanduar, do më thonë, këtë kërkes dhe kanë quar me një nivel tjetër, konkretisht në Komitetin për Politikë dhe Demokraci, dhe para dy ditësh, do më thonë, vetëm se e ka marrë dritën e gjelbërt për të vazhdu më tutje. Janë edhe disa procedura, do thotë, deri në momentin e antarësimit, në këtë rast, ky komitet do më thonë delegon çështjen tek Asamblea Parlamentare, e cila krijon një opinion të përgjithshëm për çështjen e këtij antarësimi, dhe pas kësaj procedure normalisht votohet në komitetin, në Këshillin e Ministrave të Këshillit të Evropës, e votimi i cili do të thotë duhet të kalojë me 2/3 e votave, dhe normalisht po besoj që është një hap i mirë për Kosovën, është një momentum që duhet ta shfrytëzojmë. Antarësimi i Kosovës është një hap i mirë dhe lloj kushtëzimi që Kosova të ketë raporte më bashkëpunuese me shtetet e rajonit në theks të veçantë serbin, ka thënë Osmani. Këshilli i Evropës normalisht përbëhet prej 46 vendeve anëtare, të cilat jo domosdoshmërisht janë pjesë e Bashkimit Evropian, por që në momentin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, do thotë ne realisht futemi me një organizatë e cila promovon vlerat e demokracisë dhe sundimin e ligjit, por njëkohësisht mund ta quajmë që antarësimi këtë organizatë është edhe një mekanizëm kushtëzues, të themi në thojza, që Kosova më tutje të jetë më proaktive dhe të jetë, domethënë, më bashkëpunuese në aspektin e marrëveshjeve të cilat do të ndodhin me Serbinë këtë rast dhe me rajonin. Në të kaluarën, të gjitha antarësimet të cilat janë bërë në Këshillin e Evropës janë bërë në nivel të deputetëve. Në rastin tonë, në instancën e fundit, do të thotë, nëse vendoset që çështja të dërgohet në nivel të zëvendës ministrave, do të votohet me unanimitet. Por nëse çështja kalon në nivel ministrash, atëherë me 2/3 Kosova do të bëhet pjesë e Këshillit e Evropës. Pas këtij votimi në Strasburg, çështja proceton në Asamblen Parlamentare më 18 prill dhe nëse merr miratimin edhe në këtë institucion, atëherë fjalën përfundimtare për antarësimin e Kosovës duhet ta jap Këshilli i Ministrave të Këshillit të Evropës gjatë një mbledhje që do ta mbajë në muajin maj.